A ka rrugë të bllokuara aktualisht në territorin e Republikës së Shqipërisë që është totalisht i bllokuar kalimi në to? Autoriteti rrugor shqiptar që në muajin nëntor të vitit 2021 ka marrë masat për të paraprirë gjithçka që mund të ndodhte në kuadër të mirëmbajtjes qendrore. Janë marrë masat, në teren janë mbi 100 bërpastruese, janë 350 mjete të tjera ndihmëse dhe mbi 800 punonjës që merren me mirëmbajtjen e rrugëve të Republikës Shqipërisë. Në akset të cilat janë nën menaxhimin e autoritetit rrugor shqiptar, nuk ka asnjë rrugë të bllokuar sot. Ku keni hasur më shumë vështirësi, në cilat akse rrugore ka qenë më vështirë puna për borpastrueset për të mbajtur rrugët të hapura? Në ndryshim nga para 2-3 javë që ra patëm një ose një muaj që patëm një rreshtje të mëdha dëbore, këtë radhë nuk patëm rreshtje të mëdha dëbore, por patëm problematika të mëdha me ngricat. Në problematik kryesore ku ne hasim gjithmonë vështirësi për borpastrueset janë akset veri lindore dhe kryesisht zonat e thella, po përmend Kukës, Qishtavet, Bokse, Tamar, Vermosh, janë zona e Librazhdit, Trebleva, cilat ka problematika herë pasheshme. Këtu janë disa nga akset kryesore ku ne hasim vështirësi për mirëmbajtje me borpastruese. Siç e keni vënë edhe ju, Bokse si tashmë është e hapur pas 30 viteve për të parë. Në qartë, mund të shfrytëzoni këtë hapësirë gjithashtu edhe për t'i dhënë disa këshilla të gjithë qytetarëve për mënyrën se si ata mund të përdorin këto akse problematike, ndoshta? Ne në këtë kohë jemi duke bërë kriposjen e të gjitha rrugëve, pasi problematika në këtë moment është duke qenë se temperaturat janë shumë të ulta, janë gjithë ditë të arrin minus 0 gradë, do thotë që nuk ka kohë që ai akull që mund të ngri gjatë të natës të shkri gjatë ditës, që kemi marrë masat për kriposjen e erën mbasershme, dhe mjetet e kripës janë gjithë kohës në teren, por kujdes gjithmonë duhet bëjnë drejtuesit e mjeteve. Ne nuk kemi mësuar akoma që kur vjen dimri, kemi ngrica, kemi borë, dhe duhet përdorim gomat e dimrit dhe zinxhir. Na duket pak e çuditshme kjo gjë që si mund të përdorim gomat e dimrit dhe zinxhir për të paktën një javë ose një muaj në vit që ne kemi borë ose ngrica. Është e domosdoshme që ne të përdorim gomat e dimrit. Ne kriposim rrugët, i mbajmë të hapura, i pastrojmë, por nëse lena bllokohet një makinë për shkak se ajo nuk ka vendosur goma dimri ose nuk ka vendosur zinxhir, kjo krijon problematika për gjithë trafikun më pas, pasi borpastruesja nuk mund të kalojë dot. Dhe kështu që segmenti tjetër i rrugës mbetet i bllokuar. Dhe herë mbas here ku ne shohim në njoftime që është bllokuar pilan rrugë ose është bllokuar qafana në një moment caktuar ndodh se përdorues të mjetëve nuk i përdorin gomat e dimrit, nuk përdorin zinxhirët dhe ngelin. Duke ngelur nuk ka më ku kalon borpastruese që të hapë aksin, dhe kështu që në një moment caktuar na krijon problematika tekstuar. Na qartë shpresoj që të na dëgjojnë dhe të kenë kujdes gjatë këtyre ditëve, pasi është e rëndësishme për të mbrojtur jetën e tyre, por edhe qarkullimin e lirë në këto rrugë.